u justifikua me shpallje non grata të zotit Berisha. Ndërkohë që kjo nuk e pengoi zotin Basha që të kërkonte dhe të merrte një mandat tjetër si kryetar i Partisë Demokratike, duke qëndruar pikërisht në krah Sali Berishës. Akti nënshtatorit solli me drejt reagimin e fortë demokratëve në të gjithë vendin. Po për fat keq, kjo krijoi dhe një situatë përçarje. Përçarje që në mënyrë paradoksale vazhdon të nxitet e provokohet për ditë pikërisht nga zyrat e selisë Partisë Demokratike, ku për fat keq sot drejtojnë personazhe që siç janë shprehur vetë nuk shqetësohen, edhe nëse Partia Demokratike shkatrohet, edhe nëse Partisë Demokratike i ka ardhur momenti shkatrohet, gjë që nuk kanë guxuar ta urojnë as kundërshtarët më tegër Partisë Demokratike. Personazhe të tilla nuk kanë asnjë lidhje me historinë apo idealet e kësaj partie. Nuk mund përfaqësojnë demokratët, sepse në të vërtetë as nuk ju intereson fati i demokratëve të thjeshtë që kanë një jetë që sakrifikojnë pa përfituar asgjë. Ne nuk mund pranojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë të mbajnë një karige. Ne nuk mund pranojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë të mbajnë nga një karige dhe të kapardisen sallën e parlamentit që sot ngjan më shumë me një sallon mode apo sallë spektaklesh sesa me arenën ku duhet luftohet për interesat e qytetarëve shqiptarë. Por ne jemi mbledhur sot këtu pikërisht që t'ju rikthejmë shqiptarëve opozitën e vërtet dhe mbi të gjitha të rikthejmë Partinë Demokratike tek fitoria. Prandaj, pa e zgjatur më shumë dhe duke u kërkuar ndjesë edhe për vonesën, ju uroj të gjithëve gëzuar për vjetorin e themelimit Partisë Demokratike dhe ditën e parë të rithemelimit Partisë Demokratike. Punimet mbara Kuvendit Demokratëve të Lirë për një Parti Demokratike më të fortë dhe më të bashkuar. Tani, me propozim të përfaqësuesve të delegatëve që kanë kërkuar thirrjen e këtij kuvendi, për u paraqes për miratim emrat e komisionit që do drejtojë punimet e kuvendit. Zonja Albana Vokshi, kryetare e Lidhjes Demokratike të Gruas. Zoti Ervin Minarolli, sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Zoti Ivi Kaso, sekretar zgjedhor i Partisë Demokratike. Zoti Edmond Spao, ish kryetar i Partisë Demokratike. Dhe zoti Belin Kliçi, kryetar i Forumit Rinor Partisë Demokratike, i cili do të jetë dhe drejtuesi i këtij komisioni. Ndërkohë, për sekretariatin propozohen zonja Minushe Lazaj, zonja Nade Daullja dhe zoti Ledjo Nuraj. Ju lutem t'i votojmë këto propozime me dorë. Kush është pro? Kundër? Nuk ka. Ftoj komisionin dhe sekretarin që të zë vend në podium.